Mi për të folur për situatën në Partinë Demokratike, kemi të ftuar në studio përfaqësuesin ligjor të Partisë Demokratike, zotin Rezart Kthupi. Zoti Kthupi, faleminderit që pranoi ftesën. Kënaqësi. Atëherë, zoti Kthupi, komisioneri Ilirian Cilibashi ka paralajmëruar se PD nuk do të regjistrohet në zgjedhje nëse Lulzim Basha nuk firmosë deklaratën solemne se do të zbatojë standardet zgjedhore. Ai ka nxjerrë një vendim në lidhje me këtë ditën e djeshme. Ju keni shprehur publikisht se nuk do të çoni asnjë dokument që për atë që kërkon Cilibashi. Pse nuk do ta çoni? E para punës se qëndrimi ose interpretimi që zoti Cilibashi bën për deklaratën dhe mënyra se si e arsyeton lidhur me detyrimin që deklaratën ta firmosi kryetari i partisë, në gjykimin ton nuk qëndron ligjërisht. Do të thotë, ajo që zoti Cilibashi pretendon është se deklarata është një marrje përgjegjësisht dhe si pasojë, duke qenë se është një marrje përgjegjësisht, është një akt i cili nuk mund të delegohet. Nëse lexoni vendimin e zotit Cilibashit, do të konstatoni që në vendim thuhet që nëse ligji ty të ngarkon me një përgjegjësi si marrës përgjegjësisht, ky është një akt cilin ti nuk mund ta delegosh. Dhe në këtë kontekst, ajo që thot zoti Cilibashi është që duke qenë se deklarata parashikon që kryetari i partisë në cilësinë individuale, do të thonë si individ, merr përsipër një përgjegjësi, kjo përgjegjësi për shkak të ligjit nuk mund të transferohet. Atëherë ky është një interpretim tërësisht i gabuar i deklaratës. Nëse do të lexoni deklaratën vetvete, deklarata është një akt formal i hartuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i publikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe plotësohet në formatin e hartuar dhe publikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe nëse do të shikoni deklaratën, e para punës është vetëm termi deklaratë do të thotë që është një akt deklarativ. Nuk është një akt me cilin ti merr përgjegjësi. Deklarata përgjegjësisht tregon një vullnet për diçka, por ti nuk merr përgjegjësi. Dhe nëse do të shikoni tekstin e deklaratës që keni në ekran, thotë angazhimin solem të partisë tonë. Që do të thotë që nga fillimi i fjalës dhe po të shikoni të gjithë tekstin, gjitha foljet janë në shumës. Do të thotë gjithmonë flitet në veten shumës, nuk flitet në veten njëjës. Duke qenë se deklarata shpreh angazhimin e partisë, nuk mund të konsiderohet përgjegjësi personale e kryetarit. Kryetari, në cilësinë e personit që përfaqëson partinë ndaj tretëve, se ky është akti. Vetë KQZ-ja, komisioneri, në fillimin e vendimit ti e arsyeton kryetarin e partisë si një organ. Dhe thot organi që përfaqëson drejton partinë dhe përfaqëson atë ndaj tretëve. Atëherë, nëse je ti organ dhe lëshon një deklaratë për partinë, ku është përgjegjësia individuale e kryetarit të partisë? Kryetari i partisë nuk ka përgjegjësi individuale në rastin e lëshimit të deklaratës. Thjesht deklaron për një angazhim, dhe termi është angazhim që përdoret, nuk thotë se nuk do të bëjmë, nuk do të bëjmë angazhim, që do të thotë do përpiqet që partia, strukturat, antarët, po të lexoni vijimësi tekstin e deklaratës, përmenden të gjithë ata që janë pjesëmarrës në zgjedhje. Do thotë kryetari nuk bën një deklaratë në konceptin individual. Unë personi Rezart Kthupi në rastin konkret. Por i kërkohet kryetarit të partisë gjithmonë. Po pse ky është interpretimi i gabuar? Kur themi kryetari i partisë, i kemi nocionin e kryetarit të partisë individi fizik apo kryetari i partisë organi? Sepse kryetari i partisë nuk është individ. Për t'ju marrë një analogji, ligji shqiptar lejon në të gjitha rastet qenien e kryetarit ose organit drejtues partisë në dy forma, kryetari individ, kryetari organ kolegjal. Në rast se do ishim kush të një organi kolegjal, kush do ta firmoste deklaratën? Sepse ligji nuk pengon që partia drejtohet nga një organ kolegjal. Vetë neni 9 i ligjit për partit politike deklaron vetëm emrin e kryetarit, që do të thotë nuk e konsideron kryetarin individ domosdoshmërisht fizik, e konsideron një entitet, dhe si entitet ky mund të ketë dy forma, formën individuale, unë, person fizik, Lulzim Basha, ose formën kolektive, si që do të ishte rasti i Komisionit Drejtë Themelimit, që është entitet kolektiv që drejton një parti ose një subjekt politik. Në këto kushte, nuk mundet që ligji dhe KQZ-ja pastaj kërkojë që një detyrim që është detyrim i organit dhe jo i individit, se kjo është diferenca e madhe që bëhet. Nuk flasim për individin person fizik. Nëse unë marr përsipër një përgjegjësi, kjo përgjegjësi është e imja personale. Nëse unë këtë përgjegjësi e marr si subjekt, nuk mund të jetë përgjegjësia ime individuale. Që t'ju a ktheni një shembull konkret, kemi pas raste në të cilët anëtarët e partive politike në Shqipëri janë dënuar me vendime penale të formës prerë. Në zgjedhjet e fundit të 2021 janë dënuar me vendime penale të formës prerë. Nëse kjo deklarata do të ngarkonte me përgjegjësi individuale kryetarin e partisë, kryetari i asaj partie do të ishte dënuar me vendim penal të formës prerë për shkak të kësaj deklarate. E keni parasysh dhe një gjë tjetër, nuk janë deklarata që ngarkojnë me përgjegjësi. Është ligji që ngarkon përgjegjësi. Nëse ti shkel ligjin, përgjigjesh penalisht, civilisht, administrativisht. Por nëse ti nuk e shkel ligjin, pranë ajo deklarata, ti mund të bësh deklarata sa duash, dhe nëse shkel ligjin, përgjegjësinë do ta mbajë që shkel ligjin, nuk e mbaj unë që kam lëshuar deklaratën.
Ndërkohë, kur do ta ndihmoni vendimin e Cilibashit? Sot brenda ditës. Sot brenda ditës. Për sa kohë mund të mblidhet kasi, pra Komisioni i Ankesave dhe Sanksioneve për të marrë vendim për të? Digji parashikon që kasi duhet mblidhet brenda 3 ditëve. Do të thonë nga momenti i depozitimit të ankesës, kasi mblidhet brenda 3 ditëve për shqyrtuar ankesën. Ka një shqyrtim procedural fillimisht për përmbushjen e kushteve procedurale, do të thonë personi që ankon, forma ankimit, dokumentacioni shoqëruos dhe mbas kësaj kalon në shqyrtimin e themelit të çështjes. Po, nëse kas merr të njëjtën vendim, çfarë ndodh me Partinë Demokratike zotëri? Do ta ankimojmë në kolegjin e apelimit. Ka kolegj zgjedhor. Parashikon, kodi ka parashikuar tre halka vendimarrëse: komisioneri, komisioni ankimeve dhe sanksioneve dhe kolegji zgjedhor. Për t'ju rikthyer edhe një herë, pse ju mendoni se keni të drejtë në këtë çështje? Pse nuk merrni një firmë të zotit Basha për këtë, kur në gjykat ai është kryetari i partisë? Atëherë e kemi sqaruar, do të thënë kam përshtypjen që këtë është një nga gjërat që kemi ezauruar në mënyrën më shtëruese të mundshme. Çështja është e tillë. Zoti Basha ka dhënë dorëheqje nga kryetari i Partisë Demokratike në datë 22 mars. Dhe si i tillë, zoti Basha nuk mund të ushtrojë më funksione brenda partisë. Janë funksione të cilat janë deleguar, ka një kryetar i cili ushtron funksion, nën kryetar i cili ushtron funksionet e kryetarit të partisë dhe për më tepër të gjitha funksionet e kryetarit janë deleguar me autorizim. Këto kushte e ka dhënë këtë autorizim. E ka dhënë autorizimin dhe është autorizimi datës 18 mars, i cili ka shprehimisht përcaktuar dhe në shkrimin e kësaj deklarate. Që do të thotë dhe kjo deklaratë është njohur si tagër për të nënshkruar nga personi i, më thënë, nga përfituesi i autorizimit, në këtë rast është zoti Eli Bej, zoti Bardh dhe zoti Sefa. Këto kushte nuk ka asnjë arsye juridikisht, dhe aq më pak politikisht, që zoti Basha të rikthehet për kapriço ose për zgjedhje dhe interpretime juridike që bën Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, nëse kishte paqartësi, mund të kërkonte interpretime juridike, por interpretimi juridik që bëhet në pjesën arsyetuese të vendimit nuk qëndron. Në logjikën tonë është juridikisht i pavlerë. Sa rrezika që Partia Demokratike duke nisur nga kjo çështje mos të regjistrohet në zgjedhje, a jeni shqetësuar për këtë? As pak. Nuk kemi asnjë lloj shqetësimi, sikurse diskutoi dhe zoti Sefa e tha dje. Tanë është një çështje që ne do ta ankimonim për shkak të mënyrës se si arsyetimi i zotit Celibashit nuk përkonte me atë që ishin pritshmëritë tona. Nuk gjykoj që ka vend për të pasur shqetësim, për aq kohë sa ka dy halka shqyrtuese, Komisioni i Apelimit dhe Komisioni i Kolegji Zgjedhor, të dy këto halka do të marrin shqyrtimin e interpretimit dhe do të shikojmë pasaj që kush nga interpretimet juridika, i zotit Celibashit apo Joni është më i afërt me interpretimin e drejtë ligjit. Zoti Kthubi, për para një jave, Gjykata e Apelit mori vendim për të kthyer pikrisht për gjykim çështjen e PD-s në shkallë të parë. Pala e zotit Berisha ka quajtur këtë vendim të paligjshëm, pasi ju nuk ishit palë dhe sipas Berishës, ju e keni deklaruar në sallë të gjyqit që nuk ishit palë. E keni thënë këtë në seancë? E kemi thënë, po jo në konceptin në cilin i referohet zoti Berisha. Zoti Berisha, më thënë, bën mirë që të mos bëjë interpretime juridike, nuk është fusha e tij, ashtu sikur ne nuk bëjmë interpretime mjekësore apo politike. Çështja është e tillë dhe ka qenë shumë e thjeshtë. Atëherë, të arrisë se është e nevojshme të arrisë sqarim edhe një herë ndimin e gjykatës. Në gjykatën e apelit, pal juridikisht në konceptin e ligjit ishte vetëm një dhe ishte Partia Demokratike e Shqipërisë. As Komisioni i Rithemelimit dhe as nënkryetari i Partisë Ali Bej nuk kishin pal në konceptin e ligjit, sepse ai gjyq është gjyq i këtij lloji, por ishin subjekte me interesat ligjshëm. Dhe kjo është ashtu pse ne kemi thënë që nuk ishin palë, sepse aty ka vetëm një palë. Problemi është që zotrin, kur e kanë depozituar kërkesën në gjykatën e shkallës parë, e kanë depozituar si Partia Demokratike e Shqipërisë dhe ankimimi që është bërë si Partia Demokratike e Shqipërisë. Që do të thotë, është i njëjti subjekt juridik, pavarësisht se ajo që kërkohet të vërtetohet në gjykatë është kush ka legjitimitetin e përfaqësimit të subjektit juridik. Ky ka qenë konteksti i vendimit të gjykatës apelit. Nuk ka thënë njëri që zoti Ali Bej është palë. Zoti Ali Bej nuk është palë, ashtu sikur se nuk është palë as Komisioni i Rithemelimit. Nëse do të riktheheni kërkesës që ka bërë Komisioni i Rithemelimit, është Partia Demokratike e Shqipërisë e përfaqësuar nga Komisioni i Rithemelimit. Kërkesa që është depozituar nga ana jon ka qenë Partia Demokratike e Shqipërisë e përfaqësuar nga zoti Engjëll Ali Bej. Do të thotë, këtu diskutimi është kush kishte tagrin e përfaqësimit të subjektit në gjykatë dhe jo nëse kishin dy palë të ndryshme që për kontestonin një të drejtë apo send. Konteksti shumë i thjeshtë. Në atë gjykim, palë ka qenë dhe mbetet Partia Demokratike e Shqipërisë.
Kuptoj. Pale Berishës ka deklaruar se do ta ankimoj pra në gjykatën e lartë këtë vendim. Sa kohë mund të marrë gjykimi kësaj çështje pra në gjykatë lartë? Nuk di ta them sa kohë do të marrë, ligjërisht gjykata e lartë duhet ta shqyrtoj brenda një afati 30 ditor, duke qenë se këto janë çështje me karakter të ngutshëm. Nuk mendoj që do të ndryshoj gjë ankimimin në gjykatën e lartë. Thënë ajo që në gjykimin tim ndodh është që komisioni i themelimit e përpasoi dhe zoti Berisha përpiqen të evitojnë një shqyrtim në themel të çështjes. Ajo që nuk duan është që çështjet të shkojnë në themel. Sepse ajo që kemi konstatuar nga përmbajtja e dosjes depozituar në gjykatë nuk ka shkaqe ligjore që ai kuvend të njihet. Do të thotë, gjithë procedura e mbledhjes, hartimit, realizimit kuvendit, vendimarrjes së tij nuk qëndron ligjërisht. Dhe kjo është arsyeja pse pala tenton të mos i kthehet atë që do të ishte gjykimi i themelit të çështjes, që do të vërtetonte pastaj pretendimet e tyre nëse janë konform ligjit apo jo. A ka shanse që gjykata e lartë të marrë të njëjtin vendim si Zhukri? No, është nuk mund të kesh pritshmëri. Gjykata e shkallëspar. Atëherë gjykata e lartë do të diskutojnë lidhje me çështjen e legitimitetit. Gjykata e lartë nuk është gjykatë fakti. Nuk shqyrton provat apo fakte. Shqyrton vetëm mënyrën se si është interpretuar ligji. Dhe në këtë kontekst, gjykata e lartë mund të vendosë tre alternativa të zakonshme të gjykimit, nga të cilat është lënia në fuqi e vendimit të zotit Zhukrit. Gjatë kohës që gjykohet në gjykatën e lartë, a mund krye Partia Demokratike vend prime në gjykatë sikurse të zgjidhet kryetarin e ri apo organet drejtuese të reja? Patjetër, asnjë kufizim. Asnjë kufizim. Autorizimi i zotit Basha për Engelin Alibea, Gazmend Bardhin dhe Indri Sefën, a ka vlerë pas momentit që Basha ka vendosur rreqin? Absolutisht po. Absolutisht po. Më lërë, kjo është të gojë një sekundë, të zë do të marrë një rast analog. Do të thotë, për analogji, në vitin 2017, zoti Bardhi ishte minister i brëndshëm nësë zgaboj. Thonë që në qeverinë e famshme 6 mujore që mbas mazresi 17 maj. Fakt, më thënë, detyrë cilën a i e ka ushtruar deri në korrik. Moment në cilin ka vendosur rreqen. Por, funksionin e ministrit ka vazhduar ta ushtrojë deri në shtator kur emëroi ministri i ri, ndërkohë që gjatë periudhës korrik dhe shtator nuk ka kryer asnjë funksion ministri, por ka deleguar gjitha kompetencat tek zëvendës ministri. Çfarë do të thotë kjo? Pse sjell si shembull? Pse? Sepse kompetencat, më thënë, detyrat e organit, dhe në këtë rast organi shkruetari i partisë, nuk shuhen me mos pjesëmarrjen e individit. Vazhdojnë të ekzekutohen. Dhe këto detyra mund të delegohen. Dhe të keni parasysh një gjë, që dorëheqja e zotit Basha ende nuk ka prodhuar efekte juridike. Kur them efekte juridike, do të thotë nuk është regjistruar ende në gjykatën e shkallës parë Tiranë. Për aq kohë sa kjo dorëheqje nuk është regjistruar ende në gjykatën e shkallës parë, efektet juridike të prodhuara nga institucioni i kryetarit të partisë vazhdojnë të ekzekutohen në bazë të autorizimeve që ai ka lëshuar. Në momentin që në gjykatën e shkallës parë Tiranë do të regjistrohet kryetari i ri i Partisë Demokratike, ai autorizim pushon së qëni në konceptin juridik, do nuk ka më vlerë juridikisht. Tani, ka disa akuza që autorizimi i shënuar në datën 18 mars mund të jetë falsifikuar. Ky ishte edhe pretendimi i palës përfaqësuesve të zotit Berisha në KQZ. Në momentin që kërkuan dokumentacionin, pse nuk është protokolluar ky vendim? Pretendimi bazohet në dy elemente, që të jemi të sinqertë. Pretendimi bazohet në elementin që nuk është protokolluar dokumenti dhe një nga elementet, elementi i dytë është sepse ka një folje në tekstin e autorizimit që është në kohën e shkuar. Këtë gjë ne jemi përpjekur t'ja shpjegojmë palës që thënë, në konceptin e fjalë formimit, duke qenë se ai është autorizim që është hartuar nga personi që e ka nënshkruar, fjalë formimi, mënyra si formohet fjalia, domethënë mënyra si ne dy shprehemi, nuk përkon në mënyrë identike. Ne un kam një fjalë formim të ndryshëm, ti ke një fjalë formim të ndryshëm, dhe mënyra se si e hartojmë një fjali është e ndryshme. Në këtë kontekst nuk mund të merret shkaku një folje, do nuk gjykohet një fjalë në tekst, gjykohet koncepti i tekstit në tërësi. E si tillë ai teksti nuk ka asnjë problem nga ana e përmbajtjes. Pavarësisht gjithpërës në kashë përpiqim ta gjejmë në çdo kusht. Për sa i përket dokumentit, faktit që është nuk është protokolluar, keni parasysh një gjë, në Partinë Demokratike jo të gjithë aktet shkresore që dalin nga kryetari protokollohen. Janë të disa akte shkresore që janë vendimet e kryesisë, vendimet e kryetarit, aktet e Këshillit Kombëtar, këto janë akte që janë me detyrim për protokollim. Aktet e tjera, qoftë dhe autorizimet, nuk kanë detyrim për protokollim. Dhe për aq kohë sa protokollimi nuk është detyrim, nuk mund të ngrihet pretendimi që akti është falsifikuar. Që të jemi të qartë. Po, ndër të tjera, në fakt autorizimi është lëshuar për zgjedhjet e pas një viti. Ku e ditë zoti Basha? Zoti Basha në atë pikë nuk dinte asgjë.
Por, në kontekstin normal, duke mos e ditur se çfarë do të ndodhë, ti njofton një autorizim të përgjithshëm. Ai autorizim është autorizim përgjithshëm. Keni parasysh një gjë. Nuk është i kufizuar në një fushë, caktuar në një veprim të caktuar. Nuk është vetëm në një fushë. Jo, është autorizim, koncepti juridik është autorizim përgjithshëm, që do të thotë jep tagra të përgjithshme për disa gjëra të caktuara, për një fushë të caktuar. Por duhet keni parasysh një gjë. Në 18 mars, zoti Basha nuk e dinte se si do të shkonte rrjedha historike. Mund të ndodhte që në 1 maj të zgjidhë një kryetar i Partisë Demokratike që e shfuqizonte atë autorizim. Problemi është pse ndodhen gjërat brenda partisë, pse ndoqën rrjedhën historike gjërat brenda Partisë Demokratike, për diskutim më vete. Por nuk mund të ngarkohet zotit Basha me 18 mars njohuria mbi atë që do të ndodhte. Me 18 mars nuk ishte dalë as vendimi i zotit Xhukri, nuk ishte bërë as kuvendi kombëtarit të ri. Prillit nuk dije se si do të vijë vimësia Partisë Demokratike. Kryetarin e tyre për çështjet ndërgjegjes letimi profesionale, ka vendosur të delegoj ato që ishin kompetenca të domosdoshme në rast se do të kishte një vakum të gjatë në kohë. Është gjë që ka bërë. Zoti Kthubi, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit orës 13 në Audicionin. Merci.